që the çane, mos e thuaj prapa ajo që thënë. Bëri aktin, bëri aktin. Bëri aktin. Pra nuk e fshi ai njerim, valla që po, un do bëj këtë gjë, mund të mos arrij, po do ta bëj, do ta bëj timen. Berisha po ka kohë që ka bër, i vetmi e kuazoni për zgjidhje. Është gazi. Tani, tani un për ta mbyllur se di zonvi Murata është kjo. Gazi. Ajo që un dua të kuptoj, nuk je detyruar të më përgjigjesh, por nga përgjigjja do kupton diçka un Redi dhe Marcela dhe Erla. Do arrim të deshifron diçka. Është, a je i qartë të paktën që në politik, në momentin që ti e kalon sensin e masës, pra që nuk e kupton se kur është momenti, mund të mbastesh për gjithmonë, kjo është pyetja ime. E kam qartë. Të tjera s'më intereson fare. E kemi diskutuar, po, e kam. Jo, këtë s'e kam thënë këtë gjë. Rezikon shumë. Jo, të njëjtin gjë më ke thënë që jo, s'e kam thënë këtë gjë. Ka moment ku do duhet veprohesh, nëse humbet momenti, nuk ka kuptim veprimi. Ikën treni, ikën treni, e kupton? Edhe unë nuk gjykoj që ikën asnjë tren. Do duhet. Sepse koha politike është e kthyeshme, thotë. Në çdo moment. Dhe ke të drejtë për këtë. Unë gjykoj që cili do në moment që shfaq një ambicie të caktuar, do duhet të jenë rrethanat për të shfaqur një ambicie. Pra 24 deputet me vete nuk janë, nuk është rrethana mjaftueshme thua, duhet më shumë. Në këtë moment ku jemi, Partia Demokratike ka nevojë për gjetur zgjidhje për Gërçin. Të gjejmë një zgjidhje për Gërçin, deputetët pikërisht me besimin e këtyre deputetëve, un jam kryetari i tyre në grupin parlamentar. Dhe pa diskutim e kanë bërë, e kanë bërë zgjedhjen, më kanë zgjedhur si kryetar. Po çfarë ndonë më që të bëhet, pra nuk kam më bashkim se kaq pra. Ju jeni bashkuar tashmë secili ka liderin e vet. Këtë janë duke thënë. Dakor, pra po, meqense secili prej këtyre njeh nga një lider, secili prej këtyre liderëve duhet të rri nga një kull edhe i bie me çifte tjetër, do duhet ulen të gjithë. Çfarë ti do të bësh të bëj dy pyetje? Do të bashkërendojnë, do të bashkërojnë. Se do më iki koha, as do t'i bëj dot dhe dua t'i jap fjalën Marcelës. Tani këtë po tentojmë të bëjmë. Po do të bëjmë të lidhim.